si të dalloni shenjat e para të problemeve në organizëm. Mëlçia është një organ të jetë i rëndësishëm në trupin e njeriut. Ka shumë role të rëndësishme si pastrimi gjakut, luftimi infeksioneve të ndryshme dhe ndimon në tretjen e ushqimit. Një nga veçoritë më kryesore të mëlçis theksohet fakti që është organi vetëm në trup që regulon veten në rast dëmtimi. Por dëmtimi i mëlçis duhet të kapet në kohë. Disa shenja kryesore të dëmtimeve të mëlçis: çerë e verdhë. Nëse mëlçia nuk funksionon si duhet për shkak të niveleve të larta të biluribinës të akumuluar në gjak, lëkura dhe syt bëhen të verdhë për shkak të ngjyrës së biluribinës. Kjo gjendje njihet si verdhës. Sëmundja shfaqet kur mëlçia është dëmtuar dhe nuk është në gjendje të përpunojë biluribinën. Ky lloj dëmtimi të mëlçisë mund të shkaktohet nga përdorimi i tepruar i substancave toksike, infeksionet, përdorimi i tepruar i alkoolit, hepatitit, tumoreve dhe nga përdorimi i drogës. Ëntje. Mëlçia e dëmtuar mund të shkaktojë ëntje të trupit. Nëse mëlçia është dëmtuar, nuk mund të funksionojë si duhet dhe të bëjë punën e saj. Kjo sjell akumulim të ujit në trup dhe gjymtyr, në shumë raste tek këmbët dhe barku. Nxirje. Nëse keni probleme me mëlçin, trupi nxihet më shpejt dhe më shumë në rast dëmtimi. Po ashtu, edhe kur priteni apo çaheni, gjakderdhja është më zgjatur dhe mpiksja më e vështirë. Arsyeja për këtë është prodhimi i reduktuar i proteinave të nevojshme për mpiksjen e gjakut. Mëlçia prodhon faktor të koagulimit dhe nëse është dëmtuar, ata nuk mund të prodhohen. Kruarje. Simptomat të tjera të sëmundjes së mëlçis janë kruarja, dëmtimi veshkave dhe problemet me gjendrën tiroide. Kruarja fillon si shqetësim ansarues, shfaqet në vende të ndryshme të lëkurës. Probleme me tretjen. Problemet me mëlçin arrijnë të sjellin ndryshime në ngjyrën e jashtëqitjes. Nëse vuani nga këto probleme, jashtëqitja bëhet më zbet dhe ngjyra e urinës bëhet më e errët. Asnjë simptom. Në disa raste mëlçia e dëmtuar mund të mos tregojë ndonjë simptom ose shenjë. Në këto raste njerëzit nuk janë as të vetëdijshëm për problemet. Është renditse që gati gjysma e pacientëve nuk kanë simptoma. Ata vetëm vënë re lodhje të vazhdueshme, kruarje dhe mungesë të energjisë. Nëse sëmundja e mëlçisë nuk trajtohet në kohë, pacientët mund të bëhen të çorientuar, të hutuar dhe shumë të përgjumur. Në rastet më të këqija, pacientët mund të përjetojnë koma dhe madje specialistët tregojnë për situata fatale për shëndetin. Ky informacion ka për qëllim të plotësoj, të mos vëndsoj këshillat nga mjeku juaj ose ofruesi i kujdesit shëndetësor, dhe nuk ka për qëllim të mbuloj të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake, ndërveprimet apo efektet negative. Ky informacion mund të mos i përshtatet rrethanave tuaja specifike shëndetësore.